Po më zemër, po të merr prime-in dhe ke marru po se jemi për vota. Jote. Se do të pyesin. Batuta. Po shpirti do të pyesin prime. Stir the pot. Do të pyesin prime, për çfarë kishe këtë gjën? Dhe op, iku iku 20 minuta. Po Flori atë punë bën. Kafshin bidoni, a është ai mo, kafshin asfalti. Se di, se njoh. Ai, ai, po, ai, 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 ai. Se njoh. Janë rregull ti tek ajo pjesë, nuk e flas, nuk them për këtë gjë. Por mos harroni kush është në votim. Nominim, Unë kam pëlqyer gjithmonë. Shumë i fortë. Ti më mund të bësh një muhabet. Okej. Tek e tek. Se Ke pik nga këto. Që Mi hap ato sytë. Po, gallat. Hapi Ai pra nuk ishte sytë. thënë ndonjë gjë, ai tha thjesht përshëndesim pronaren. Po ai ka shtator. komentin, Ai tha shesin Barceno. Kur dush ti. Çmena. Është situata. Fik. Sa i ka marrë shumë fort. Shumë fort. Po. Orti, ma beso më që them ty të rrej unë, se na çmene. Unë mund të rrej këdo, vetëm ty nuk të rrej. E ka fanbase-in shumë të fort, se e tha dhe Stine. Jam 50-50, po pse idiot jam unë, idiot është ai. Shumë vërtet, no? Po. E di si është thik, thik, por që kjo të fitoj luftën, kjo të fitoj luftën, ma beso, ma beso. E kam instinkt, e kam të brendshme dhe e kam qa shoh këtu, dhe ore, unë jam, nuk jam budalla. S'më shifti mu qa bëj, si kumar. E ka luftën, thik, thik, dhe do fitoj nëse vazhdon lojën që prime-in e parë. Nuk duhet të më beso, nuk duhet të ndikohet nga provokime që vijnë nga jashtë, se duan ta përçajnë, se.